Nderuar miq, është fare qartë për këdo që Shqipëria ndodhet tashmë në një karantinë politike. Dhe jo në një karantinë apo një kuvizim lëvizjesh që lidhet me një trajtim shkencor të pandemisë. Ka disa argumente të pakapërsyeshme që tregojnë qëndrimin kontradiktor, qëndrimin aprofesional, qëndrimin e orientuar nga interesi politik i ditës dhe absolutisht fare me pandemin. Shpari ju e dini që qenë fillim, Organizatë Botërë Shëndësisë kërkoj testim për gjërë. Edi Rama refuzoi publikisht dhe tha nuk ka nevoj për një strategi tjilë, ne do ndjekim strategi një jashtë me atë të Zvicës, e cila teston njerëzit me mosh mbi 65 vjeç, dhe kjo është strategia me mirë për ne. Siç e pat, koha sigurisht nuk i dha drejt në asgjë, situata u bë krejtësisht kaotike dhe praktikisht kjo kur ajo për të vepruar kundër asaj Organizata Botërore e Shëndetësisë kërkonte me forcë, e cilën të gjithë vendet e përqafuan, tregonte fare qartë një qëndrim aprofesional dhe qëndrim politik. Së dyti, ju dini me mjetet mbrojtjes shëndodhi. Pa ju kthyer argumentit që mbi 1.200.000 maska u shpërndan skaduara, e Edi Rama përpiqet binte opinionin që megjithëse kanë 10 ditë të skaduara këto ende kanë vlerë, por vet maskat si përdorim u quhetën pa nevojshme, bile edhe të dëmshme nga Edi Rama, për të kundërt asaj që gjithë bota anë mban globit, por shi organizatën botërore të shëndetësisë, po dhe vendet më të përparuara kanë ngulur këmbë me forcë për përdorimin gjërsisht të tyre. Edi Rama këshillonte të kundërta, sepse nuk i blente e nuk i siguronte dot ato. Së treti, ju dini më së miri që masat kufizuese kanë vetëm një qëllim, uljen e kontaktit me virusin në mënyrë të 24 orëshe. Pra, gjatë gjithë kohës kemi mundësi të mbrohemi. Çfarë ka bërë Edi Rama? Ka imponuar një karantinë të mirëfillt politike. Çfarë kuptim ka nga ana shkencore shtetërrëthimi i fundjavës nga e premtja në 5 e gjysmë të mazditës? Tashmë, më parë në orën 13 fillonte, e deri të hënën, a do të thotë që këto ishin kohorat ku virusi godet më shumë nga të gjitha? Apo mbyllja në orën 13 dikur dhe në orën 17:30? A mos kishte virusi një orë caktuar kur ai dilte në qarkullim dhe bëi rrezikshëm dhe në orë të tjera ishte më pak i rrezikshëm? Po çka kuptim kishte mbyllja me orar të caktuar e gjitha aktivitetet private, tregtare, mënyrë veçantë aty aty ku ushqimore dhe farmacive? Ndërkohë që lënia e tyre hapur do të ulte të dukshëm dëndësinë e grumbullimit të njerëzve, ndërsa e kundërta krijoi mundësinë e dëndësimit të grumbullimit, pra mundësinë edhe të përhapjes. Pra është fare e qartë që nëse cilin nga argumentet e tij, Edi Rama zgjodhi të kundërtën asaj që shkenca kërkonte, pasi kjo kërkonte organizim, kërkonte fonde, kërkonte marrje masash korrekte dhe të përputhshme me pandeminë. Në të kundërt të gjithë kësaj, e në të kundërt të asaj që profesionistët thonë, Edi Rama u shpreh që ne kemi bërë trajtimin më të mirë në botë të pandemisë. Po që ndodhi nderuar miq? Mbas 3-4 ditësh dele thot që unë e certifikova thot këtë strategjinë time me disa ekspertë gjerman, e më thanë që e keni tamam. Po që nevojë kishte ky kur e kishte vetë quajtur më të mirën në botë, ta certifikonte me ekspertë gjerman? Ku ky ishte më i miri i botës, që nevojë kishte çdo thosh një ekspert gjerman përpara kësaj mrekullie botërore? Po tani do t'i pyes te ekspertë gjerman mbas gati 6-7 javë të trajtimit kaotik të sharlatanes të pandemisë? Pa i ka folur në emë dhe ekspertëve shqiptarë. Ka folur që dhe dëgjoni ekspertët me mandat. Po kush janë ekspertët me mandat? Asi nga ju nuk i nje. Kush është kryetari komisionit të ekspertëve? Asi se nje. Po kush është ky grupi ekspertëve gjerman që emra kanë? Të gjithë ta janë ilegal. I vetëmi legal, që fletë në emër të shkencës, në emër dijes, që prezenton masat, që prezenton kufizimet, që fletë për virusin, që fletë për maskat, që fletë për testimet, fletë për gjithçka, është Edi Rama. Edi Rama fletë ka që ka folur dhe me kryeministrin e Suedisë, edhe me kancelarin gjermane. Dhe mbas atyre merr nxorra konkluzionet e mia thotë. Jo miq, konkluzionet nxjerrë nga Edi Rama janë papranueshme për pandeminë. Konkluzionet nxjerrën vetëm nga njerëzit që njohin si duhet me themel këtë zanat.
të cilët imponojnë masa proporcionale, të cilët dinë të imitojnë e të bëjnë pjesë të Shqipërisë ato modele që janë sukses me anë marrë botës, pasi Shqipëria, duke qenë e vogël, ka dhe mundësi praktike më të mira për të aplikuar masat shpejta, efikase, dhe cilat e kufizojnë pandeminë. Pasi dihet që vende më të mëdha kanë përgjegjësi akoma më të mëdha për shkak të popullsive më të gjera, hapësirave më të mëdha të shtirjes territoreve të tyre, përkundrejt gjitha këtyre, ne kemi parë vetëm masa qesharake, të cilat në fund fundit kanë shkatruar jetën tonë, kanë dërmuar psikologjikisht qytetarët, i kanë ushtruar ekonominë përpara një goditje thuajse shkatrimtare, nga cilët dhe ekonomia e vendit, po dhe ekonomia familjare, do të dojnë vite e vite që të dalë. Dhe kësaj traume, në vend që ti përgjigjeshim me masa efikase, kufizuese, të cilat e lehtësonin traumën, e kanë nduar pa fund. Nuk mundet që karantina politike, e imponuar nga turbullimet neurotiko-politike të Edi Ramës, të jetë imponim për shqiptarët dhe një shkatërim i të sotmes dhe i të nesërmes tyre. Përfundimisht në ruar miq, gjithçka ka ndodhur me pandeminë. Dhe çdo element, çdo hap i hedhur në të, ka qenë pjellë e improvisimeve të hallëve të ditës dhe të stabilizimit në teren, në praktik, të atyre bindjeve për kufizimin dhe për rënimin e jetës njerëzve që kryeministri i vendit ka pasur. Shkenca këtu nuk ka thënë asgjë dhe shkencës nuk i është lënë asnjë hapësirë. Kjo është e vërtetë e madhe pandemisë, e vërtetë e cila do të zbardhë dhe më tej në ditët e muajit në vazhdim për të zbuluar dëmin e jashtëzakonshëm që i solli vendit, një qeverisje absolutisht e papranueshme dhe një ndryrje dhunshme prej inkuizitorit kundër shkencës e kryeministrit të vendit. U faleminderit ndërmarrësi.